Ushtimi i Ukrainës nga Rusia ka lëkundur zinxhiret globale të furnizimit dhe ashtu të çrregulluar nga pandemia e koronavirusit. Çmimet e produkteve janë në rritje, dërgesat zgjasin në raste dhe anulohen. A ka rrezik për krizë ushqimore dhe cilat vende mund të jenë më të cenueshme? Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në edicionin e ri të Ekspozes, magazinës së përjavshme e televizive të Radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tila. Edhe e para se ushtria ruse të niste pushtimin Ukrajinës më 24 shkurt, çmimet e ushqimeve kanë qenë në rritje gjatë gjithë vitit të kaluar. Sipas Organizatës për Ushqim dhe Bujqësi të Kombeve të Bashkuara, ushqimet në nivel global janë për 20% më shtrenjtë se që kanë qenë një vit më parë. Pandemia koronavirusit dhe çrregullimet në zinxhirin e furnizimeve që e kanë pasuar janë parë si shkaktar kryesor të rritjes. Kolegu im Marton Kunushevici ka zhvilluar një anketë me disa qytetarë në Prishtinë 10 ditë para se të niste lufta në Ukrainë. Shohim fillimisht se çfarë kanë thënë ata për rritjen e çmimeve. E rryma pa vjen shumë, e tensionet e vogla, veç me hunger buke djathë. Se që të rgjo nuk ki mundësi. Qumë shti ka qenë 10, ashtë 14. 60 cent një kilogram patate, 20 cent të kohë gjithë, të arë 60 cent. Po speca të sajnë? O, s'po blejmë kur, 3 euro, speca kur, s'guzajas për vetë. O, konë 6 euro, diqka ta shtete e për mi. E djati? Edhe djati dhe në 4 euro. A paguve ku pjerë? 3 euro. Të e tjenë vit, ashtë me thonë me shimore, më shumë kanë shku në altë, për gjepin të në për gjepin e konsumatore që s'ka të orna, bëllë shpijë ku e shpijë. Më 11 mars, Organizata për Ushqim dhe Bujqësi e OKB, se njohur si FAO, ka paralajmëruar se çmimet e ushqimeve mund të rriten edhe për 20% të tjerë, si pasojë e luftës në Ukrainë. FAO ka thënë se Ukraina vështirë se do të mund të korë grurin këtë sezon. Marja produkteve nga Rusia është bërë gjithashtu më e vështirë pasi bizneset nuk duan të rrezikojnë të bien ndesh me sanksionet që ka ky shtet. Por nga këto dy shtete, pra Rusia dhe Ukraina, sigurohen gati 30% të furnizimeve globale me grur. Dhe nga frika e mungesave, shumë vende kanë ndaluar tashmë eksportet e tyre. Duke bërë që çmimet e shumë produkteve të kërcejnë djeshëm brenda ditësh, e disa prej tyre të shiten madje vetëm në sasi të limituara. Gështata apo grupi i shteteve më të industrializuara ka bërë përpjekje të siguroj botën se do të bëjë gjithçka që është e nevojshme për të parandaluar krizën ushqimore. Gështata u ka bërë thirrje vendeve që t'i mbajnë të hapura tregjet e tyre ushqimore dhe bujqësore për të mos rrezikuar, siç ka thënë, vendet me siguri të ultë ushqimore. Me një paralajmërim tjetër ka dalë Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili ka thënë se pushtimi Rusi-Ukrainës mund ta zhysë furnizimin global me ushqime në kaos. Sipas FMN-s, ngjarjet që kur ka nisur pushtimi tregojnë se ekonomia në Ukrainë ka ndryshuar në mënyrë dramatike. Drejtori i programit botror të ushqimeve, David Beasley, ka thënë se sa më gjatë që shtyhet paqja, aq më shumë njerëz do të mbeten pa ushqime. Në një postim në Twitter, Beasley ka thënë se nuk janë vetëm familjet në Ukrainë që preken nga kjo luftë. Fermerët ukrainas korrin mjaftueshëm për të ushqyer vendin e tyre dhe 400 milion njerëz në mbar botën. Tani bota do ta paguajë çmimin me rritje të kostove të ushqimit dhe karburanteve, ka thënë Beasley. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres ka thënë se shpërthimi i luftës në Ukrainë, vendin që njihet si shport e bukës, do të prek më së shumti botën në zhvillim. Ne duhet të bëjmë gjithçka të mundur për të shmangur uraganin e Uris dhe shkrirjen e sistemit global të ushqimeve, ka thënë Guterres. Ekspertët që vëzhgojnë zinxhirin e furnizimeve thonë se lufta dhe ushqimet janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën, sidomos në rastin e Ukrainës. Duke folur për ekspozen, Michael Joseph Puman nga Instituti i Tokës në Universitetin e Kolumbias tregon arsyet pse. Russia and Ukraine are both major
Rusia dhe Ukraina janë eksportuese kryesore të grurit. Ato janë kyçe për tregjet globale. Së bashku përbëjnë rreth 28% të eksporteve globale të grurit. Ato kanë edhe kultura tjera të rëndësishme. Ukraina është përgjegjëse për rreth 14% të eksporteve globale të misrit. Të dyja së bashku, Rusia dhe Ukraina, janë përgjegjëse për 80% të eksporteve të vaj të lule diellit. Pra nga perspektiva e eksportit të korrave, Rusia dhe Ukraina janë më rëndësi kritike për tregtinë globale. Crops themselves, both Russia and Ukraine are critical to global trade. Autoritetet në Ukrainë kanë paralajmëruar se nëse lufta nuk ndalet shpejt, furnizimet me prodhimet kryesore agrare mund të bien për 10 deri në 50%. David Labort nga Instituti Ndërkombëtar i Kërkimeve të Politikave Ushqimore tregon për ekspozen se cilat vende apo rajone mund të preken më shumë. Për vendet në Afrikë e Veriut dhe në lindjen e mesme, importet nga Rusia dhe Ukraina janë shumë të rëndësishme. Ato përbëjnë shqetësimin më të madh. Në Tunizi, Egjipt ose Liban, vende këto që janë konsumatore vërtet të mëdha të grurit, ky produkt do të preket më së shumti. Në Liban, për shembull, deri në 90% e importeve të grurit dhe vajit të gatimit sigurohen nga Rusia dhe Ukraina. Autoritetet libaneze thonë se kanë vetëm për një muaj rezerva gruri. Sipas ekspertëve, alternativa për furnizime mund të jenë vendet e Amerikës Latine, si Argentina apo Brazili, pastaj Australia, Kanadaja apo Bashkimi Evropian. Por ata paralajmërojnë se çdo devijim nga zinxhiri i furnizimeve do të vijë me kosto më të lartë. Ekspertët shprehen të shqetësuar edhe për vendet që nuk varen nga Rusia apo Ukraina për furnizimin me ushqime. Problem për to, sipas tyre, do të jetë qasja në plehra. Kjo substancë, që është esenciale për bujqit, është trajtuar shumë pasi eksportet ruse janë ndaluar. Rusia, në kombinim me Bielorusin, përbëjnë 15 deri në 20% të tregut botror të plehrave. The world market of fertilizer is important for every farmer in the world. Tregu botror i plehrave është i rëndësishëm për çdo fermer. Ju e dini se çdo fermer kontribuan në ushqime. Dhe mungesa e plehrave mund të përkëtsoj situatën në mënyrë të konsiderueshme, mund të ndikoj në prodhimin global. Kjo është arsyeja pse njerëzit janë të shqetësuar, por mbesi më shpresë se situata do të zgjidhet sa më shpejt që të jetë mundur. Michael Joseph Puma nga Universiteti i Kolumbias thot se bota duhet të parandaloj urin që të bëhet armë lufte. Një zgjidhje e mundshme për situatën sipas tij mund të jetë rregullimi i çmimeve të energjisë. Këto çmime kanë nisur të psojnë rritje qysh nga viti i kaluar dhe pas shpërthimit të luftës në Ukrainë kanë arritur nivele rekorde. So as long as global energy prices remain high, this will be a major threat. Për sa kohë që çmimet globale të energjisë mbeten të larta, ato do të paraqesin kërcënim të madh për çmimet globale të ushqimeve. Kemi nevojë për një lloj koordinimi ose përpjekje në nivel ndërkombëtar për t'i vënë në kontroll çmimet ndërkombëtare të energjisë. Një zgjidhje tjetër e mundshme është koordinimi midis vendeve kryesore eksportuese dhe vendeve kryesore prodhuese. Mendoj se janë dy fusha ku ato duhet të fokusohen: të rrisin nivelet e prodhimit dhe të shmangin ndalimet e eksportit. And avoid export bans. Programi i botror për ushqime, i cili funksionon nën ombrellën e OKB-s, ka thënë në këtë muaj se numri njerëzve në prag të urisë është rritur në 44 milion nga 27 milion sa ka qenë në vitin 2019. Konflikti midis Rusisë dhe Ukrainës ka tendencë ta përkeqësoj edhe më situatën, ka thënë kjo agjenci. Vëmendje e veçantë është tërhequr për Jemenin, ku pasiguria ushqimore vazhdon qysh në vitin 2014, kur edhe ka shpërthyer lufta civile. Programi i botror i ushqimeve dhe Fondacioni për fëmijë i OKB-s kanë lëshuar një deklaratë të përbashkët për media, duke thënë se rritja e numrit të njerëzve që pritet të vdesin nga uria këtë vit është jashtëzakonisht shqetësuese. Më shumë se 150.000 njerëz në Jemenin e shkatruar nga lufta përballen me urinë. Edhe përpara nisjes së luftës në Ukrainë, edhe përpara shpërthimit të pandemisë, sistemi global të prodhimit të ushqimeve e kanë sfiduar ndryshimet klimatike dhe popullsia në rritje. BBC në një analizë të vetën ka thënë se lufta në Ukrainë është katastrofë mbi katastrofë. Por sipas një shkrimi në gazetën New York Times,
Integrimi global që nga lufta e dytë botërore ka reduktuar në mënyrë dramatike urinë në botë. Komuniteti ndërkombëtar duhet të veprojë tani për të siguruar që furnizimet me drithra arrijnë edhe në vendet e cenueshme, ka shkruar New York Times. Në Kosovë, autoritetet qeveritare nuk kanë pranuar të flasin për sasinë e rezervave shtetërore që kanë e as për llojet e produkteve. Të nderuar shikues, kështu kemi ardhur në fund të këtij edicioni të Ekspozes. Për të qenë të informuar në kohë reale me zhvillimet në Ukrainë dhe lajme të tjera, vizitoni faqen tonë në internet në adresën evropaelir.org. Na përcjellni edhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter dhe Instagram. Bashkëtakohemi sërish të premte në ardhshme. Mirëmbëçje.